Përplasja për mbrojtjen e lumit Vjosa, ministri Ramos i përgjigjet Leonardo DiCaprios. Ministri i Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes, Eduard Chalsi, i është përgjigjur shqetësimit të ngritur nga aktori i Hollywoodit Leonardo DiCaprios për mbrojtjen e lumit Vjosa në Shqipëri. Vjosun unë vetë mbaj mend në komision kemi bërë shumë dëgjesa mes komuniteteve, janë ndërprerë dhënjet e leve të hidrocentraleve. Por pjesa e Vjosës që kalon ato pejsazhe fantastike, është marrë një vendim që nuk do të preket. Nuk është i vetmi, por edhe DiCaprio, nëse nuk e ka mësuar, duhet ta di tashmë që ai shqetësimi ambientalistëve për pjesën e Vjosës është ezauruar, u shpreh Chalsi. Kujtojmë se pak ditë më parë, Leonardo DiCaprio publikoi në rrjetet sociale një foto të lumit Vjosa, ku fton të gjithë qytetarët të firmosnin peticionin për mbrojtjen e lumit, nga ndërhyrja e qeverisë si dhe ndërtimin e hidrocentraleve.